Kryeministri Rama u vendos ultimatum punëdhënësve që të aplikojnë për pagat e luftës për punonjësit e tyre. Për ata që nuk e bëjnë aplikimin brenda 5 qershorit, kreu i qeverisë paralajmëron penalitete. Spitali Nën Tereza është epiqendra e re e koronavirusit në Tiranë. 20 nga 26 rastet e reja janë infeksione të shkaktuara nga një infermiere. Brenda spitalit të rregullat shkelen si nga personeli mjekësor, ashtu edhe nga pacientët. Koronavirus lë pasojat tek personat e prekur, mjekët thonë se rënja e imunitetit dhe problemet kardiake janë problemet më të shpeshta. Një pjesë të shëruarve në Shqipëri janë rikthyer në spital, kryesisht me shqetësime të zemrës. Plazhet për hotelet do të hapen më 1 qershor, por operatorët turistik janë të paqartë me protokolle që duhet të ndjekin pasi nuk kanë marrë ende një variant zyrtar për rregullat, por të cilat thonë se do të sjellin kosto shtesë. Kanë mbetur edhe 3 ditë nga fati vendosur nga partitë politike për mbylljen e reformës zgjedhore. Palët mblidhen sërish këtë pasdite në Këshillin Politik për të diskutuar çështjet e mbetura pezu. OSBE përshëndet konsensusin. Klubet e futbollit të Superligës dhe kategorisë të parë zhvillojnë ndeshje miqësore pa lejen e autoriteteve. Qeveria ka vendosur që kampionati të fillojë më 3 qershor dhe takimet do të luhen pa tifoz. Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në TV Klan, jemi drejt për drejt me edicionin informativ të orës 15:30. Do të njemi me informacionet më kryesore deri në këto momente. Një javë kohë ju ka lënë Kryeministri Edi Rama të gjithë punëdhënësve të cilët kanë neglizhuar aplikimet në drejtorinë e tatimeve dhe përpasoj kanë lënë pa paguar punonjësit gjatë periudhës së pandemisë. Kush nuk aplikon deri më 5 qershor do të gjobitet, tha Rama, teksa u ka kërkuar ndjesë të gjithë punonjësve që kanë mbetur pa paguar. Kryeministri ju ka dhënë ultimatum, duke u lënë vetëm një javë kohë të gjithë punëdhënësve që ende nuk kanë kryer detyrimin për të aplikuar pranë tatimeve në mënyrë që punonjësit e tyre të mund të përfitojnë pagesën prej 40.000 lekësh për periudhën që nuk kanë qenë në punë për shkak të masave anti-Covid. Keni kohë një javë deri më 5 qershor të plotësoni online formularin me të dhënat e individëve përfitues në sipërmarrjet tuaja. Në të kundërt, penalizimi për mos aplikim për cënimin e hapur të së drejtës së punonjësve tuaj do të jetë i pashmangshëm. Duke i kërkuar ndjesë kësaj kategorie punonjësish, Rama shpjegon se ju është përsëritur disa herë ky apel punëdhënësve të tyre, por pa u vendosur gjoba, dhe i siguron që kjo situatë do të marrë fund brenda 5 qershorit. Kjo situatë do të marrë fund brenda datës 5 qershor dhe në rast se tatim paguesi ku ju jeni e keni qenë të punësuar, nuk do të aplikojë brenda 5 qershorit për ju, pagesa për ndihmën financiare do të kryhet menjëherë në llogarinë tuaj në mënyrë automatike dhe punëdhënësi i përkatës do të ndëshkohet. Sipas administratës tatimore janë 109.664 punonjës që kanë përfituar nga paketa e zgjeruar e qeverisë. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka udhëtuar drejt Krujës për të dëgjuar nga afër shqetësimet e punëtorëve, por edhe drejtuesve të disa fasonerive. Ankesave për mungesën e mbështetjes nga shteti, Basha ju përgjigj duke përmendur koncesionet që sipas tij janë dhënë nga qeveria si në kohë normale. Lulzim Basha dëgjoi ankesat e drejtuesve të disa fasonerive në Krujë për mungesën e ndihmës nga qeveria gjatë kohës së pandemisë. Pjesa më e madhe e fuqisë punëtore në këto biznese janë gra, të cilat në shumicën e rasteve janë i vetmi burim të ardhurash në familje. Ti e vetmja që si të ardhur? Po. Mos u dorëzoni, se e di që e keni shumë vështirë. Po do na keni krah e do në keni krah. Drejtuesit e fasonerive pranojnë largimet nga puna, por thonë se nuk kanë marrë përgjigje nga aplikimet për mbështetje nga qeveria. Sa veta keni nga puna, ne dëgjojmë me nga puna? Ti bie rreth 32. 32. Gra kryesisht? Të gjitha gra. Nga ato 30 sa zonja ta kanë marrë pagën. Kanë marrë vetëm 11. Problemi nuk është sot. Problemi ka përqenë vazhdim. Po të shikosh, dikush që punon para jave, sot nuk punon më. Nuk kam shokë të mi, e keve ndërmarrë, kolegë tonë që kanë mund jenë 6-7 normal janë mbyllë 2 ditë të fundit. Për kreun e Partisë Demokratike, kjo situatë vjen si pasojë një qeverie që parati investon në tendera dhe koncesione. Pse që kanë shtet, është sepse ta nuk kanë nda fare për
Ne i kina ndaj gjithë për gjepet Kanë tonë. vazhdu tendera, koncesione, PPP me i pagu, sigur ka qenë kohë normale, lekët që duhet vishin nga ju i kanë qu aty, e kjo është arsyeja pse gjithë industria, gjithë ekonomia është por veçantë ju dhe turizmi. Në takimin me përfaqësuesit e shoqatës së fasonëve, kreu i demokratëve ka mbështetur kërkesat e tyre për subvencionim të pagës së punonjësve dhe lehtësi fiskale për një industri që punson rreth 70.000 gra dhe vajza. Qendra Spitalore Universitare Nën Tereza konfirmohet për të dytën ditë radhasi si epiqendra e koronavirusit në vendin tonë. 20 mjek dhe infermier janë konfirmuar me COVID-19 në 24 orët e fundit. Kryeqyteti është kthyer në kryeqendrën e koronavirusit në vend. Për të dytën ditë rastet e reja janë shënuar vetëm në Tiranë. Në të gjitha zonat e tjera në Shqipëri rezultojnë pa raste të reja. Gjatë 24 orëve të fundit janë konfirmuar 26 raste pozitive, të gjitha në Tiranë. Në qendrën spitalore universitare Nën Tereza vijon hetimi epidemiologjik në shërbimin e mjekësisë interne, ku një ditë më parë u zbuluan 13 të infektuar, mjek e pacient nga një infermiera e këtij shërbimi. Janë testuar në total 73 personel shëndetësor, nga të cilët 12 kanë rezultuar pozitiv në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, të gjithë fatmirësisht pa simptoma. Në total, në qendrën spitalore universitare Nën Tereza janë konfirmuar 20 persona të prekur, personel shëndetësor dhe pacient, kontakte të rastit të identifikuar 3 ditë më parë. 24 orë të fundit nuk ka patur fatalitete dhe as raste të reja të hospitalizuara në spitalin Covid në Tiranë. Aktualisht po trajtohen 24 pacient, nga të cilët 3 janë në terapi intensive. Nga fillimi i epidemisë janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 1076 persona. Prej tyre 76% janë shëruar, ndërsa janë aktualisht aktiv 220 persona në Tiranë, Durrës dhe Krujë. Megjithëse është evidentuar tashmë si vatra kryesore COVID-19 në vendin tonë, në qendrën spitalore universitare vijojnë të mos respektohen rregullat e vendosura. Nga një vëzhgim i bërë nga televizioni Klan, duket qartë se mjekët, pacientët, por edhe të afërmit e tyre vijojnë të mos respektojnë asnjë rregull dhe të mos mbajnë distancë. Edhe pse qendra spitalore universitare Nën Tereza është konsideruar si vatra e re e COVID-19-s, sërish qytetarët, familjar apo pacient janë totalisht të pakujdesshëm gjatë qëndrimit në mjediset spitalore. Siç e shikoni, shumica e tyre nuk mbajnë maska për të mos folur më tej për mos respektimin e distancës nga njëri person tek tjetri. Pavarësisht se situata e koronavirusit ka ngritur në alert të gjithë botën, në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, pacientët vijojnë të shoqërohen nga disa familjar gjatë vizitave. Asnjë nuk respekton distancën fizike, duke riskuar kështu përhapjen e infeksionit. Po kaq të pakujdesshëm duken edhe bluzat e bardha. Siç duket edhe nga pamjet, mjekët përveç se qëndrojnë në mjedise spitalore me veshjet e tyre të përditshme, lëvizin nga një godinë në tjetrën pa maska. Mos respektimi i masave të higjienës dhe mos ruajtja e distancimit ka sjellë edhe përhapjen e infeksionit në mjedise spitalore, ku aktualisht numërohen 33 të infektuar vetëm në 2 ditë nga infermierja e mjekësisë interne në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Për më shumë mbi këtë situatë, do të kemi në këto momente drejt për drejt në lidhje me Skype, doktor Pëllum Piperën. Zoti Piperë, të falenderoj që jeni në TV Klan. Falenderit ju ba. QSTU është kthyer doktor në vatrën kryesore të COVID-19. Pse ka ndodhur kjo, ose çfarë po ndodh aty? Gjithsesi unë mendoj që është një vatra izoluar tashmë mirë nga ana epidemiologjike, vazhdojnë hetimet. Nuk ishte mirë të ndodhte, po janë gjëra që ndodhin në epidemia, që më tepër në një qendër spitalore ku mundësia për të rënë kontakt me persona të infektuar me apo pa shenja klinike ndodh, ndoshta ka pasur edhe pak shkujdesje në ruajtjen e rregullave tashmë të përcaktuara qartë, përdorimi i maskave në mjedise të mbyllura, ruajtja e distancës e tjera, por gjithsesi mendoj që është një rast i izoluar dhe në opinionin tim jo shqetësues, por një tregues i rëndësishëm për të pasur edhe më shumë kujdes që raste të tilla të mos përsëriten më. Zoti Piperu, ju keni deklaruar se infermierja nuk ka respektuar vetë izolimin. Si shpjegohet kjo? Pse ky neglizhim? Nuk kam informacion nëse infermierja si është kërkuar apo jo të vetë izolohet. Unë kam thënë që
infermierja nuk ka vlerësuar shenjat e saj klinike, sepse shenjat klinike ka qenë relativisht të qarta për mundësinë e infektimit nga COVID-19 dhe kësaj ajo duhet të kishte kërkuar ndihmë mjekësore. Pra kam thënë që ka qenë e shkujdesur, nuk e ka vlerësuar mirë situatën e saj shëndetësore. Nga ana tjetër duhet të them që edhe ju e përmendët, fakti që personat e rënë në kontakt dhe tashmë të dalë pozitiv nuk kanë shenja klinike, dëshmon në së miri atë që edhe më parë kemi thënë se aktiviteti përgjithsisht i virusit, sidomos virulenca e tij, ka rënë dhe raste të tilla natyrisht përpos vlerësimit epidemiologjik dhe kujdesit do thosha të shtuar të bluzave të bardha, nuk janë shqetësuese në planin makro. Megjithatë, kemi një shtim të rasteve dita ditës. Është shqetësuese kjo për ju? Nuk është shqetësuese, mendoj unë. Rastet e shtuara janë i përkasin tashmë një vatre të vetme që është qendra spitalore universitare Nën Tereza, madje do thosha 1 ose 2 shërbimeve në këtë qendër, pra është nga ana epidemiologjike e mirë kufizuar dhe e mirë identifikuar. Besoj që sot janë marrë të gjitha analizat e kontakteve të mundshme, të presim rezultatet e nesme, besoj që do të jenë shumë më pak se sa ishin sot. Ndaj dhe them që rastet e shtuara janë në një vatër, janë pa shenja klinike. Ne në këto 2-3 ditë nuk kemi pasur asnjë rast të shtruar në spital. Rastet që kanë ardhur sot infektiv janë rastet të transferuara nga shërbimi mjekësisë interne. Pra në këtë aspekt them që nuk përbën shqetësim. Por, natyrisht, ky është një sinjal i cili bie edhe në veshët tonë, duhet bie edhe në veshët e qytetarëve, për të pasur kujdes. Pra, kur vem në spital duhet vendosim maskën, kur hym në mjedis publik duhet vendosim maskën, kur dalim duhet të ruajmë mundësisht distancën dhe higjiena e duarve natyrisht që është parësore. Zoti Piperot, falenderoj për këtë bisedë drejt për drejt në televizionin Klan. Edhe pas shërimit COVID-19 duket se lë pasoja tek pacientët. Mjekët, përpara kamerave të televizionit Klan, deklarojnë se një prej shqetësimeve kryesore është rënja e imunitetit, por jashtë tyre thonë se shumica e pacientëve janë rikthyer në spitale me probleme të zemrës. 76% e prekurve me COVID-19 në vendin tonë janë shëruar, por mjekët pranojnë se ky lloj infeksioni ngre pikpyetje për gjendjen e tyre. Mjekja Bruna Shiroka thotë se 28 të shëruar në Tiranë janë ende në nënvëzhgim, pasi shfaqin rënje të imunitetit. Kanë qenë raste që kanë patur mundësinë e vetë karantinimit për shkak të kushteve shëndetësore. Vetëm 2 pacientë nga këta 28 janë hospitalizuar dhe ata tani janë të shëruar. Janë bërë një ndjekje me teste serologjike të vlerësimit të gjendjes imunitare mbas kalimit të COVID-19. Është një konsumizëm i forcave dhe sistemit imunitar në organizëm. Ndoshta ato efekte anësore në zonën time janë parë në një shkallë më tulët, pasi mosha mesatare e shfaqjes ka qenë relativisht e re. Por burime nga urgjenca e qendrës spitalore universitare Nën Tereza bëjnë me dije për televizionin Klan se pacientët cilët e kanë kaluar COVID janë rikthyer në spital me probleme kardiake. Në shumicën e rasteve pacientët nuk tregojnë që e kanë kaluar COVID-19. Pak ditë më parë, mjeku Kita Salabanda tha për televizionin Klan se koronavirusi po bëhet shkak për një sër sëmundjesh tek pacientët që janë prekur dhe e kanë të kaluar këtë infeksion. Sipas tij, pacientët e shëruar nga COVID-19 po rikthehen në spital me tromboz apo miokardite. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë tashmë më shumë se 100.000 viktima si pasojë e koronavirus. Lufta me COVID-19 ka tejkaluar dhe bilancin e viktimave që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë pasur në luftra me 4 vende si Vietnami, Korea, Afganistani dhe Iraku. Koronavirusi i ka shkaktuar Shteteve të Bashkuara më shumë të vdekur se sa luftrat e Vietnamit, Koreas, Afganistanit dhe Irakut të marra së bashku. Numri viktimave nga COVID-19 këtë të njëjtë tejkaloi 100.000 në Shtetet e Bashkuara, i vetmi vend në botë deri më tani që ka arritur këtë shifër të lartë, teksa Britania e Madhe që renditet në vendin e dytë ka mbi 37.000 të vdekur. Mediat kritike me administratën Trump ja hedhin fajin pikërisht kreut të shtëpisë së bardhë, i cili ka hezituar ta shpërsojë masat bllokuese
për të frenuar përhapjen e Covid-19 që ka prekur mbi 1.7 milion banor të këtij vendi me një vdekshmëri prej 5.8%. Megjithatë, nuk janë Shtetet e Bashkuara të parat në botë për nga numri i viktimave krahasuar me numrin e popullsisë. Për 100.000 banor në Shtetet e Bashkuara përllogëriten 30 të vdekur. Numrin më të lartë të vdekjeve krahasuar me numrin e popullsisë e ka Belgjika me 82 të vdekur për 100.000 banor, e ndjekur nga Spanja, Britania e Madhe, Italia e me radhë. Për momentin, ritmet më të larta të përhapjes së Covid-19 i kanë në vendet e Amerikës Latine, kryesisht Brazili dhe Meksika. Globi aktualisht numëron 5.8 milion të prekur, nga të cilët mbi 6% kanë humbur jetën e gjysma janë shëruar. Mungesa e një protokolli të qartë për plazhet ka krijuar paqartësi tek operatorët turistik për masa që duhet të ndërmarrin në prag të hapjes së sezonit. Megjithatë, në hotele ka nisur me dezinfektimin dhe sistemimin e mjediseve, duke u përmbajtur kështu rregullave të distancimit social. Kur kanë mbetur vetëm 4 ditë nga hapja e plazhit për strukturat hoteliere, operatorët turistik nuk kanë ende një protokoll zyrtar për masat anti-Covid. Operatorët në Durrës po para përgatiten për sezonin në bazë të një draft protokolli të shpërndar nga Ministria e Turizmit 2 javë më parë, por disa pika sipas tyre mbeten ende të paqarta. Të gjithë këto pika në draft po i aplikojmë në të gjitha strukturat akomoduese. Ka një pikë që është e egzageruar, siç është për shembull rujtja e distancës e notimit në det 3 metra larg njëri tjetrit, është diçka e pakontrollueshme dhe nuk e dim sa e nevojshme është. Presim që këtë javë të dalë zyrtarisht dhe ne të jemi më të qartë që se ka masa shtesë, sigurisht që do të zbatohen me rigorozitet. Sistemimi i çadrave është një nga hapat e parë që ndërmerret nga subjektet në prag të sezonit veror, por në mungesë të një protokolli zyrtar që përcakton distancat edhe kjo punë ka mbetur pesur. Në bazë të draft protokollit, hotelet janë pajisur me broshurat informuese, higjenizues, termometrat elektronik, maska e doreza higjienike për stafin, të gjitha këto të përkthyera në kosto të shtesë. Qeveria ndihmoi këto biznese në formë grandi, kredi e but, po që këto janë shumë urgjente dhe janë shumë të shpejta që duhet shpërndahen. Garancia sovrane në bashkëpunim me bankat ka shumë procedura. Çdo ditë vonesë është dëm për hotelin, por edhe për personelin, dhe sa më parë filloi puna, aq më të sigurt do ndihen ata për sa i përket pagës. Po sipas draft protokollit, të gjitha hotelet duhet të certifikohen nga Ministria e Turizmit si strukturë e kontrolluar për masat anti-Covid. Por në një kohë kur nuk ka një protokoll të miratuar, nisja e sezonit me 1 qershor mbetet vetëm në dorë të operatorëve për të vepruar lidhur me situatën. Interpelancës që kërkoi Rudina Hajdari për shembjen e teatrit, kryeministri Edi Rama i është përgjigjur me një seri citimesh nga elita aktorëve shqiptar të cilët kanë kërkuar një teatr të ri, siç është Kadri Roshin, Ver Petrovci, Robert Ndrenika, Raimonda Bulku e të tjerë. Por Hajdari thotë se kryeministri ka më shumë se 20 vite që është i obsesionuar me shembjen e teatrit. Rudina Hajdari, që e kishte thirrur kryeministrin në interpelancë për shembjen e teatrit kombëtar, e akuzoi atë se në 21 vite si qëllim të vetëm ka patur zaptimin e truallit të këtij institucioni për të ngritur më pas kulla shumë katëshe. Por kryeministri në vend të qëndrimeve zgjodhi të përgjigjej Hajdarit me fjalët e atyre artistëve që ndër vite kanë qenë pro ndërtimit të një teatri të ri. Thjesht do të shfrytëzoj këto 20 minuta për të lexuar fjalët e atyre që janë teatri, e nisën protestën për teatri. Robert Ndrenika, Arben Derhemi. Bujara Sqeriu, Reshat Arbana, Luftar Paja, Enver Petrovci, Bruno Shlaku, Raimonda Bulku, Gëzim Kame. Kreu i aktorëve Kadri Roshti thoshte aman more na bëni një teatër të ri. Ishte një ëndër e të gjithë aktorëve. Kjo zgjedhje e Ramës u duke kushtëzuar nga minutazhi vendosur në dispozicion nga kryeparlamentari Ruçi. Para nisjes së seancës ishte bërë qartë se kishte vetëm 20 minuta kohë në dispozicion. I njohur për fjalimet e gjata, me sa duket, kjo ishte kohë e pamjaftueshme për të. Çka u bë qartë kur nga teknika e kuvendit ju ndërprej audio. Nuk transferohet koha, zoti kryeministër, hap edhe 1 minutë. Të njëjtin shqetësim për kohën në dispozicion e kishte dhe deputeti i opozitës Kostaq Papa, me të cilin u solidarizua dhe kryeministri. Këtu në sallë janë një grush gentlemanës intelektual nga opozita, cilës përmes fjalës së tyre të sinqertë përpiqet të përcjellin mesazhe politike, të lirohet çik fjala e lirë. Vazhdoni. Shumë faleminderit.
E more vesh ti që do fjalën e lirit të në kuvend. Prokuroria e Tiranës pritet të marrë në pyetje 3 ekspertët e Institutit të Ndërtimit që vendosën proshembjes së teatrit kombëtar. Ekspertët janë kallëzuar në Prokurorinë e Tiranës për shpërdorim detyre nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit. Mësohet se ata do të paraqiten pranë organit të akuzës ditën e hënë dhe pritet të japin sqarime. Këta të fundit pretendojnë se ekspertët kanë vendosur proshembje së godinës edhe pse nuk kanë kryer asnjë verifikim në terren, por kanë vendosur mbi akt ekspertimet e kryera më herët. Sot pasdite pritet të mlidhet Këshilli Politik, strukturë e cila ka bërë bashkë palët politike për të miratuar reformën zgjedhore. Drejt për drejt kemi gazetarin tonë Yildiz Mitro, juna të përshëndes, sot palët mblidhen në një klim më të zbutur, pasi më herët kanë rënë dakord për disa çështje të reformës zgjedhore. Çfarë pritet të diskutohet në mbledhjen e sotme dhe cilat kanë qenë qëndrimet e mbajtura deri tani nga palët? Anjola, 3 janë çështjet cilat do diskutohen në mbledhjen e Këshillit Politik që do të mblidhet në orën 17 pasdites, roli i policisë, ai i prokurorisë dhe i sinjalizuesve. Ka në fakt edhe një çështje të mbartur nga takimi i disa ditëve më parë, ku do duhet sillet një draft final, një raport final për mënyrën, për formulën se si do të bëhet pikërisht financimi i partive politike në fushat elektorale. Parimisht palët ranë në mbledhjen e kaluar dakord që të gjithë ata privat, të cilët kanë përfituar tendera, koncencione apo kontrata publike nuk do t'jenë pjesë e financimit të partive politike në fushatat elektorale. Në 12 shkurt, opozita propozoi 3 paketa për ndarjen e politikës nga krimi. Ekspertët e të dy kampeve, si të mazhorancës dhe opozitës, si dhe ekspertët e pavarur në tryezën e Këshillit Politik kanë rënë dakord për të pranuar disa prej shqetësimeve të opozitës. Jashtë qendrave të votimit do të ketë efektiv policie, njëherëzi të gjitha krimet elektorale do të hetohen nga struktura e posaçme antikorrupsione, njohur ndryshe si SPAK, dhe do të ruhet konfidencialiteti i të gjithë atyre që njihen si bilbil fryrës apo sinjalizues, si do të raportojnë në kohë reale për krimet elektorale në ditën e zgjedhjeve. Juna, ndërkohë 31 maj nuk është larg, sa janë gjasat që të arrihet marrëveshja brenda këtij afatit vendosur nga vetë palët? Anjola, më shumë se sa data për palët ka rëndësi arritja e konsensusit. Ka disa çështje të cilat do duhet t'i zgjidhin palët në tryezë. Më duhet them se në një prej çështjeve në cilat opozita ka insistuar ka qenë edhe 100 ditë para zgjedhjeve, ministri i Brendshëm, i dal nga një qeveri kalimtare, do duhet të përzgjedhë drejtorin e përgjithshëm të policisë. Ka pasur një qendrim të prerë në 12 shkurt nga ana e mazhorancës, nga bashkëkryetari i Komisionit Socialist Damian Gjiknuri, që kjo është një çështje që te kalon jo vetëm tryezën e Këshillit Politik, por edhe tryezën e reformës elektorale. Duhet një konsensus politik për këtë çështje. Njëherëzi janë edhe 2 çështje të tjera: depolitizimi dhe departizimi i administratës zgjedhore dhe përbërja e kolegjit zgjedhor. Për të dyja këto çështje të fundit, dje Damian Gjiknuri është shprehur se mazhoranca është e gatshme të lëshojë pe. Nuk do të kemi më KQZ-n që kemi parë gjatë gjithë këtyre viteve, por ajo do të jetë ndarë në 3 organe. Dhe sa i përket çështjes së kolegjit zgjedhor, më duhet të them se palët do duhet vendosin nëse gjyqtarët në përbërje do të kenë kaluar më parë vetingun apo jo. Këtu palët ndahen. Mbetet për të parë se cila do të jetë formula për të dyja këto çështje. E qartë, Juna, të falenderoj për këtë pasqyrim të situatës në lidhje me reformën zgjedhore. Ndërkohë, kreu i OSBE-s, Bernd Borchardt, ka përshëndetur gjetjen e gjuhës së përbashkët sa i përket reformës zgjedhore në Këshillin Politik, ndërkohë që ambasadorja amerikane në Tiranë, Yuri Kim, ka pasur një takim me kreun e kuvendit Granos Ruçi. Kreu i zyrës së OSBE-s në Tiranë disa ditë pas rifillimit të punës për reformën zgjedhore nga Këshilli Politik, ka dalë me një deklaratë përgëzuese. Bernd Borchardt thotë se OSBE po ndjek me interes të veçantë përpjekjet e partive për kompromis, për çështje të cilat OSBE-u diri i ka vlerësuar si problematike për shumë vite. Por ai tërheq vëmendjen që kjo reformë të mos dobësojë tërësinë e reformave të tjera të rëndësishme për vendin. Çështje të tjera për të cilat prezenca e OSBE-s dhe e ODIRI ofrojnë të japin kontributin e tyre është dhe procesi i dialogut për teknologjitë e reja të votimit dhe për ndryshimin e sistemit zgjedhor. Ky i fundit në fakt nuk duket jetë fare aktualisht në agjendën e 2 partive të mëdha, Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike, pasi siç thonë ekspertët e tyre, kërkon më shumë kohë dhe ndërhyrje në kushtetut. Reforma zgjedhore ka qenë në fokus të takimit dhe mes kryeparlamentarit Granos Ruçi dhe ambasadoris së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, takimi zhvilluar mesditën e kësaj të njëjteje. Ruçi dhe Kim kanë diskutuar dhe për reformën në drejtësi,
siç njofton kuvendi, temë të cilën diplomatja ka konsumuar dhe me kreun e Komisionit të Ligjeve, po gjatë kësaj dite, ndërhyrjen për të riparë reformën në drejtësi e ka artikuluar javët e fundit me forcë presidenti i Republikës Ilir Meta. Shefja e operacionit ndërkombëtar të monitorimit Gjinovefa Ruiz Calavera kërkoi që reforma në drejtësi të mos minohet nga sulme të ndryshme, duke konsideruar atë vendimtare në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Në një deklaratë për mediat, Calavera tha se zbatimi i reformës në drejtësi në Shqipëri duhet vazhdoj me më shumë vendosmëri se kurrë. Reagimi pason deklaratën e ambasadores amerikane Yuri Kim, që foli për një marrëveshje për të vrarë reformën në drejtësi. Mira emigrant kanë kaluar kufirin drejt Greqisë këto ditë për të punuar në bujqësi. Aplikimet kanë komplikuar procedurat, por kjo nuk ka ulur numrin e punëtorëve sezonal. Prej fillimit të zbatimit të marrëveshjes me Greqinë për punëtorët sezonal nga dogana e Kapshticës kanë kaluar kufirin drejt Greqisë rreth 5.000 persona. Janë vetë punëdhënësit grek, kryesisht në sektorin e bujqësisë, që marrin përsipër procedurën. Ata paraqesin listat e punëtorëve shqiptarë të përzgjedhur në bashkitë respektive dhe këto të fundit në pikën doganore të Kapshticës. Kam ja 2-3 vjet që na kërkojnë ato, në fakt se gjithmonë kanë nevojë për punëtor. Sidomos tani të kohët e fundit. Kemi çuar fotokopjet e pasaportës tek pronari që do ikin. Ata ta kanë aplikuar në bashki, kanë sjell dokumentet këto dhe do ikin. Kam shu fotokopjen e pasaportës edhe certifikatën. Greku i ka bërë gjithë ato. Për shkak të fluksit të aplikimeve, qytetarët kanë pritur disa orë në dogan deri në sjelljen e listave emërore nga autoritetet greke. Greku na ka prunë letrat, këta thonë s'ta ka dalë emri. Kemi bën aplikimet, ka çu greku letrat i ka prunë. Dogana thonë se keni emrin tonë. Udhëtimi për në Greqi bëhet në mënyrë të organizuar nga kompanitë e përzgjedhura nga shteti dhe duke respektuar protokollet e sigurisë. Shumë prej punëtorëve janë të paqartë nëse do t'i nënshtrojnë testit të Covid dhe karantinës në vendin fqinj, edhe pse këto janë kushte që diktohen nga marrëveshja e punësimit. Marrëveshja mes dy qeverive parashikon punësimin në Greqi për rreth 10.000 shqiptar për një periudhë 3 mujore. Shqipëria do të dalë muajin e ardhshëm në bursën e Londrës për të kërkuar 650 milion euro borxh. Para pandemisë dhe tërmetit, vlera eurobondit ishte 500 milion euro. Në qershor, qeveria shqiptare do të dalë në tregje ndërkombëtare për të emetuar një eurobond me vlerën 650 milion euro, më i madhi i emetuar ndonjëherë. Këshilli i Ministrave ka miratuar të mërkurën projekt ligjin, i cili hap rrugë marrjes së borxhit në tregjet e huaja. Ndërsa përgjegjësia për ndjekjen e tij, përveç Ministrisë së Financave, i ka kaluar edhe Ministrit të Shtetit për rindërtimin Arben Ahmetajt. Vlera është rritur nga 600 milion që u projektua pas tërmetit në 650 milion euro për shkak të pandemisë së Covid-19. Burime për televizionin Klan bën me dije se këtë herë është më e vështirë për të marrë financim në tregjet e huaja, ndërsa i shtuar është edhe presioni për interesa më të larta. Nëse investitorët do të ofrojnë kushte të shtrënguara, atëherë qeveria do të tërhiqet për të parë mundësinë e daljes sërish në vjesht. Shqipëria është vendi i dytë në rajon që do të dalë këtë vit për të marrë borxh në bursa pas Serbisë, e cila mori 2 miliard euro për një interes prej 3.75%, ndërsa në korrik Maqedonia e Veriut do të kërkojë emetimin e një bondi me vlerë 800 milion euro. Edhe këtë herë Shqipëria do të dalë në bursën e Londrës, ku agenti që do të ofrojë asistencë teknike për qeverinë është kompania Rothschild. 300 milion euro do të shkojnë për të rinovuar bondin e vjetër, ndërsa 350 milion të tjera do të jenë uamarrje e re. E gjithë shuma kërkohet për një afat maturimi nga 7 deri në 10 vjet. Kjo është hera e 4 që qeveria përdor si instrument për marrjen e borxhit, dalje në bursa. Në 2018 u arritën të siguroheshin 500 milion euro, kundrejt një interesi 3.55%. Në Kosovë, sot pritet të mbahet një protest nga lëvizja vetëvendosje në kushte pandemie, ndërkohë që gjykata kushtetuese ende nuk ka marrë vendim në lidhje me dekretin e presidentit Hashim Thaçit. Të gjitha detajet na jep në këto momente drejt për drejt nga Prishtina Blerta Dalloshi Berisha. Blerta, të përshëndes, cili ka qenë qëndrimi kryeministrit në detyrë Albin Kurti në lidhje me këtë vendim të lëvizjes vetëvendosje për protestuar në kushte pandemie veçanërisht? Përshëndetje Anjola, po kryeministri në detyrë Albin Kurti ka thënë se nuk ka qenë organizatori protestës dhe se janë aktivistët e strukturat e lëvizjes vetëvendosje ata që janë duke u marrë me organizimin e protestës dhe ai është kryeministër në detyrë dhe nuk është marrë fare me këtë çështje. Megjithatë, anëtarët e gjykatës kushtetuese që nga ora 13 raportohet se janë mbledhur këto në objektin e gjykatës kushtetuese dhe janë duke
duke shqyrtuar lëndën e dekretimit i cili ka mandatuar Abdullah Hotin si kryeminist, ka mandatuar Abdullah Hotin për kryeministër nga Lidhja Demokratike e Kosovës, megjithatë ka gjas që vendimi të publikohet qysh nesër për shkak të protestës që pritet të nisë sonte në orën 17 dhe pritet të përfundojë në orën 19. Protesta është parapartë të mbahet në 3 sheshet e Prishtinës, që i bie të jetë në 3 hyrje dalët e institucioneve të Kosovës. Blerta, të falenderoj për raportimin. Do të zhvendosemi tani në Maqedoninë e Veriut, ku janë lehtësuar masat e karantinës, baret dhe restorantet janë hapur. Megjithatë, se çfarë po ndodh atje, të gjitha detajet na jep në këtë momente drejt për drejt nga Tetova Xhumadie Ibrahimi. Xhumadie, të përshëndes, si ka qenë sjellja e qytetarëve? Kanë frekuentuar bare, lokale, restorante si në ditë të zakonshme, apo ka pasur hezitim për shkak të infeksionit dhe të infeksioneve që mund të shkaktojë COVID-19? Po, përshëndetje, atëherë gjatë ditës së sotme janë hapur të gjithë kafenet dhe restoranët, siç duket qytetarët janë kthyer normalitetit. Në shumicën e restoraneve dhe kafeneve vërrehen numri i madh i qytetarëve, siç duket ju ka munguar një gjë e tillë. Mirëpo sa i përket numrit të infektuarve gjatë 24 orëve të fundit kemi pasur 38 raste të reja me COVID-19. Numri i përgjithshëm shkon në 2077. Gjithashtu pritet që gjatë ditës shtunë më konkretisht të mblidhet Këshilli i Sigurisë për shkak se atë ditë kalon edhe gjendja e jashtëzakonshme dhe partitë politike gjithashtu temë diskutimi këtu në vend është për shkak të datës mbajtjes së zgjedhjeve të parakohshme. Nga BDI njoftuan se të gjithë partitë janë dakorduar, ende nuk janë dakorduar, mirë po thuhet se mund të arrihet një konsensus për mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme edhe ato me 5 korik, mirë po një gjë e tillë nuk mund të vërtetohet derisa të ketë takim të ri të liderëve. Xhumadie, të falenderoj për gjitha detajet që solle. Dhe këtu kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit që na ndoqët.